Qytetet e Peshkopisë dhe të Bulqizës për shkak të temperaturave shumë të ulta që zbresin gjatë stinës së dimrit të zgjedhin ngrohjen me drutë zjarri. Qytetarët mbushin trotuare apo sheshe para pallateve të tyre me drutë e dimrit, një fenomen që niste që në muajt e verës. Por në Bulqizë këtë vit do të jetë ndryshe. Bashkia e këtij qyteti ka vendosur që të mos lejohen grumbullime të tilla të drumëve të zjarrit në hapësirat publike, por t'ju ashese vet ato qytetarëve. Kryetari I Bashkisë Bulqizë Lefteralla tha se me krimin e ndërmarrjes së prodhimit të drutëve të zjarrit, është menduar që këtë shërbim t'i ofrojë bashkia qytetarëve. Sipas tij, çmimi për një metër kub drutë zjarri do të jetë 3.700 lekë të rinj, si tani në verë e si në stinën e dimrit. Qytetarët që do të kërkojnë drutë zjarri mund t'ia blejnë bashkisë dhe t'i mbajnë në ambientet e brendshme të banesave të tyre. Pothuajse janë liruar gjithë hapësirat e gjelbërta, pothuajse janë liruar 100% trotuaret. Po edhe ne për t'ju ardhur në ndihmë dhe për t'ju shërbyer dhe më mirë kemi krijuar ndërmarrjen e druve, një ndërmarrje e cila ne mendojmë që do të ketë një shërbim shumë më të mirë për qytetarët. Qytetarët nuk kanë nevojë të mushin më mbushin shtëpinë me dru, drut do të jenë tek fusha e druve. Drut mund t'i marrin sipas nevojës. Nuk është të thonë që duhet marrin 5 metër kub apo 10 metër kub për një herë, mund të marrin sipas nevojës së tyre dhe në çdo kohë që ata e duan. Çmimet e druve do të jenë siç kanë qenë gjithmonë, por me një ndryshim. Ndryshimi është nuk do të shiten në tregun e zi, nuk do të ketë më treg të zi, por do të shiten me faturë dhe po me atë çmim që është shitur edhe viteve të kaluara. Çmimi do të jetë I njëjtë si tani në korrik, po ashtu si edhe si dhjetor. Një çmim ku nga bordi drejtues I kësaj ndërmarrje është llogaritur 3.700 lekë të reja metër kupi. Çka do të thotë shërbim përfundimtar ku janë drutën edhe të prera, edhe të çara, domthonjë janë të gatshme vetëm për t'i përdorur qytetarët. Edhe një herë çmimi do të jetë I palëvizshëm si në qeshorës, dhe më si në korrik, si në ngusht, edhe në dimër, si në verë dhe shpoashtu edhe në dimër. Të ardhurat që do të vinë nga kjo ndërmarje, do të përdorim përsëri në pyllë, si pas ligjit pyjeve. Ndonë se tani është ende herët për të parë impaktin që do të ketë kjo nismë të qytetarët e Bulqizës, ndërsa nuk dihet se si do të veprohet me ata qytetarë, të cilët I sigurojnë drutë zjarrit në fshatrat e tyre dhe I përdorin në qytet.